po ashtani për mjeku në studio. Ju kemi informuar edhe gjatë ditës së djeshme se në vendin tonë është përhap një infekcion i cili paraqitet kryesisht tek fëmijët dhe po ndodh tek fëmijët të cilët jetojnë në bashkësi, pra në kopshte. Quhet infeksioni duar, këmb dhe gojë, ku paraqiten disa puçra apo ekzantema, të cilat më pas mund të japin edhe temperaturë dhe disa probleme të tjera. Nuk është ndonjë problem shumë i madh shëndetësor, në mënyrë që prindrit pra të mos kenë frikë, por megjithatë duhet pas kujdes të shtuar. Çfarë është ky infeksion? Ndoshta edhe prindrit kanë nevojë të marrin informacione më të detajuara. Sot bashkëbisedojmë me doktor Gzim Xharrën, i cili është pediatër dhe sot na vjen nga komuna e Gjakovës. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhët në emision. Përshëndetje, ju përshëndes juve, shqyqësit juve edhe stafin të dhe. Faleminderit shumë. Unë njëkohësisht po du mi informu edhe shikuesit se edhe sot emisioni është i drejt për drejt, ju cilët keni pyetje rreth këtij infeksioni, natyrisht që pyetjet mund të na i bëni përmes numrave tanë të telefonit të cilët edhe i keni vesh në ekran 244-408 dhe 244-409. Doktor, na informo pra më detajisht çfarë është infeksioni që përfshin gojë, duar, këmbë? Ky infeksion është relativisht i ri, është zbuluar virusi i tij rreth vitit 47, 1947 në Amerikë. Edhe ka të bëjë quhet anglisht hand foot mouth disease ose si e thatë ju gojë, duar, këmbë. Me qenë se ndryshimet përqendrohen kryesisht në këto pjesë. Ky virus ka bën pjesë në grupin e enteroviruseve, tash kanë edhe ndryshimet të emrave. Mirë po, për shkak literaturës që është i njoftur, është grupa Coxsackie e viruseve, të enteroviruseve, me qenë se ato ndahen dy grupe, grupet polioviruset dhe non-polioviruset. Fatmirësisht poliovirusit ose poliomieliti që jep shpesh paralizë është eradiku gati tërsisht, gati thëmë se ka raste sporadike në Afganistan edhe Pakistan. Po, tek një s'ka? Tek një s'ka në botë, veç Afganistan, Pakistan përshka qërgullimit të vaksinimit, po mës largohëm e ky virus kryesisht ka këtohet regionin tonë, prej, po mëndaj në Evropë, Amerike dhe vendet për rreth, shkaktohet nga Coxsackie A16 virusi. Mirë po mund të shkaktojnë edhe grupa tjere, mëndaj grupi i njëjtë, mirë po viruset tjere, që kanë ndryshim në antigenitet, që është A2, A5, A7, A9, 11, B2, B5. To janë grupet, janë viruset e njëjtë. Ky virus e ka madhësinë, është i virus shumë i vogël, e ka madhësinë rreth 30 nanometra. Ndryshime ka se nuk ka shumë shtres yndyrore. Dhe më thonë, lipoproteinet e virusit në membranën e ti janë shumë të pakta. Pra ndej edhe për fatë të keqë ndikimi i alkoholit, acetonit dhe dezinficiencëve të ndryshëm që tresin substancat të ndyrorë si të koronavirusi për shembull, që është në top list, nuk bën efekt të ky virus. Prandaj të ky virus efekti i vetëm për është mbajtja pastërtisë, duarve me sapun, higjena personale dhe higjena e grupacione ose vendeve ku qëndrojnë fëmijët. Grupacionet të ndryshme, po mundaj si qerdhet, shkollat e tjera. Po, sa keni informacion, sa është i përhapur në Prishtinë, në shumë kopshteve që ka raste, por sa kam informacion, njëjtë është edhe në Gjakovë ka raste, beso edhe në përkomunat e tjera. Po, për çdo ditë në hasim në këtë virus, me qenë se këtë virus në fund të mundaj rritë virulencën edhe paraqitjen klinike, në fund të verës dhe në fillim të vjeshtës. Dhe vazhdojnë në gjatë dimrit varsish për, dhe më thonë, rrethanave që i ka favorizimit të ti. Tash është rritë numri, si mas mendimi tim, përshkak se ka numër ma shumë në këtë vit, përshkak se mbrojtja për koronavirusit, edhe për COVID-it, edhe izolimi për COVID-it,
ka mundësu që mos të përhapet edhe ky virus edhe shumë viruse tjerë. E njëta gjë ka qenë para 3-4 vjetë me frutin, për shkak që është prapë shumë në botën perëndimore edhe në Amerikë. Edhe për shkak se ata kanë pas një pauzë gjatë për frutit, edhe efektiviteti i vaksinës ka ndryshu edhe është orë rritja e numrit. Kjo pra. Virus futet përmes gojës, aty bën replikacion ose shumë zimin, mandej mukozën e gojës edhe enterocite ose mukozën e zorve, shumë zohet dhe mbas 3-4 dite fillon faza 2 e shpërndarjes ti, dhe më thonë kjo faza parë dhe e Po, a paraqitën shenjat ende në këtë fazën e parë? Mërëna 3-5 dite të fillimit infekcionit të paraqitën shenjat. Do të inkubacioni është ka që shkurt? Po. 3-5 dit? Po. Atërë zgjatë diku një javë, para fërsirë, dhe më thonë të thuhet 5 dhe 8 dit, ma te për nuk zgjatë. Te rastet normali, që shkojnë pa komplikime, edhe mandej vjen dhejt e paraqitja e shejave, që janë pushrat në kuaj, s'pari. Virus të ngjajshëm ka dhe herpangina, për shemë është njëti grup edhe ka ndryshimet të shumë për afrta, po dalimi i ti për i herpanginës është se kjo jep edhe ndurë ndryshime në kam. Në shputa dhe në shuplak. Po. Po besoj që shpejt i kemi edhe disa foto, të cilat kolegën nga regjia në duke i marë dhe tani do t'i transmitojnë, besoj, që t'i shuojnë pra se si janë ndryshimet të cilat bëhen duar, në këmpër edhe rreth gojës. Njëkohësisht, ne do të marrim edhe telefonues, të cilët kanë për të bërë pyetje rreth këtij virusi. Pasi kisha përfunduar më shpejt, se normalisht që ka shumë për të folur edhe për këtë virus, megjithëse smundja nuk është aq top list, mirë po ky virus ka variacione të ndryshme. Variacioni e kisha përmend i enterovirusit A7N është shumë i rrezikshëm, meqense përfshin edhe trunin, ka afinitet ose organotropizëm për tru, prandaj edhe mund të jetë pasoja, sidomos në trunin e mesëm. Fat mirësisht, të ne është më i rrallë shumë, edhe më shpesh është në Indokin, në Australi edhe në Kinë. Kështu që kinezët për shkak rrezikshmërisë shumë të madhe, edhe numrit madh të këtij virusi, ata kanë bërë një vaksin kundër këtij virusi edhe kundër herpanginës, e cila është treguar relativisht suksesshme, mirë po që bota perëndimore nuk e ka aprovuar. Domethënë Bashkia Evropiane edhe pse? Për shkak se këtu nuk kemi nuk ja vlen barra qeron, si më thonë, se nuk ka komplikacione të rënda shumë shpesh si kanë pas kinezët për shembull, edhe këtë variacionin A7N nuk e kemi të enterovirusit që zakonisht jep ndezje trunit, mesë, ose encefalit. Ky lënë cekët se smundja zgjatë diku 7 ditë, mesatarisht. Ka rase dërin 2 javë që përshkruhet se mund të zgjatë. Po, eliminimi virusit zgjatë me javë të tëra, si dhe mos përmes se nevojës ose vecesit, edhe kështu që rrezikshmëria që të përhapet infeksioni është, nuk është vetëm ato ditë të para, po është afër fundit. Afër 3 javë. Prandaj duhet të kemi kujdes në higjienë që fëmia që ka pas këtë virus nuk do thotë që i kalon smundja edhe nuk paraqet rrezikshmëri për përhapjet e tij. Mjekimi është, po, ne thojmë, para se të flasim për mjekimin, kur është periudha kur fëmia mund ta përhap më së shumti virusin në fazën e inkubacionit? Në fazën e ky se ka një inkubacion, po fazën e smundshmënisë. Domethënë si kur paraqiten puçrat. Mas 3 ditë, 5 që paraqiten spari puçrat në gojë, po atëherë fillojnë mandej në duar dhe kam poshtë në shputa dhe shuplaka. Atë këto ndryshime veç me i përmend se janë në formë shumë i përngjajnë lijes ujit, bile përzi, ja i kemi fotot, nuk e di nëse po ose vaj qeles, po. Mirë po, ka një ndryshim se këto nuk kryojnë vezikula ose pjesë shumë të langshme, në krasim me vaj qelen, nuk zgjasin 2 javë, si të vaj qela,
Dhe janë lokalizume? Po, janë lokalizume. Në fillim paraqitet temperaturë kanë vetëm 38 dhe në 39. Edhe është me rëndësi ceket, se forma A7-ni, për me ditë dhe prindë është gjallet, që prek trunin, dhe më thonë encefalit, nuk ka ndryshime në gojë. Këtu dalojnë për këtyre. Pra ne, pa ndonjë analizë të madhe, pa izolim të virusit, pa detektim ose diagnostifikim virusit, cili mund bëhet me PCR, si bëhet për shembull COVID-i, tash pandemia dhe populli, po vetëm nëse mjeku ose prindi sheh që ka ndryshime të ngjashme në dorë, mirë po në gojë nuk ka kurfa ndryshimi, atëherë ai mund të jetë virusi A7-ni, enterovirusi A7-ni, që rrezikon të përfshihet edhe truni. Vetëm pak, ta kemi qartë. Nëse goja është e pastër, nuk është e smut, është rreziku me qenë virusi më i keq, në tru, do të thonë, që jep komplikime në tru. Nëse puçrat janë në gojë, s'ka rrezik se mund të ketë infeksion në tru. Ja, ja. Është, po më ndaj, kjo, shim, në mjekësi nuk ki absolutizm, se për shenë, që se një fmi ka imunitetin e ullë, si dhe mos agama globulinemia A, ose imuniteti agama globulinet A, imunoglobulinet A, nëse janë të punta, virusi bëhet shumë më i egër, edhe mundet mi sulmu edhe zemrën, mushkërit, edhe janë entitetet e smundjive që janë zemrës, mushkërive, mandej të organeve tjera, të syrit, se enteroviruset është një entitet shumë i gjanë, i cili ka pësu ndryshime, si koronaviruset që kanë pësu, edhe vakcinat për ato është jo stabile, se mundet me ndryshu vakcina, edhe nëse është vakcina e gjallë, mundet me kalu në përmëndaj ndryshime, ose jo efektivitet, ose vetën patogene, gjatë kalimit prej personit, person virusi, ose ndryshime dhe që i përjetan, në replikacion mund të marrë dhe të ndryshimet antigenike, bëhet më egër, edhe pse është i vakcines. Po, mirë, ne po provojmë tani që të ftojmë edhe shikuesit tanë, pra, ata cilët kanë për të bërë pyetje rreth këtij infeksioni, natyrisht që prej tani telefonat tanë i kemi të hapur, po e përmend edhe një herë, 244-408 dhe 409. Nuk e di nëse veç që kemi telefonuesin e parë ose jo. Alo? Nuk ka si shduket telefonues. Mirë, u përmend pra temperatura. Po. Jo në gjitha rastet fëmit mund të kenë temperaturë. Po, shifni, na këtu kemi një bindje, përshka se kohët e vjetër, përmet edhe prej kohës vjetër, kemi një bindje se gjdo temperaturë para qëtë rëzik. Disa, këtu është përshkak se edukimi shëndetësor, si të mosë në shkolla është relativisht i ullët, në shkolla jo profesionale, dhe më thonë jo të mjekësis. Aty duhet që shëndeti jepet përparësi edhe të edukohen fëmijët që herët, që nesë mas nesë kanë me qenë prindër, që temperaturat nëse janë dhe në 39, zakonisht edhe variacionë kanë, dhe më thonë ngritën bine, zakonisht janë infekcion me viruse dhe nuk paraqesin rrezikshmëri të lartë për ecurinë e smundjes dhe jetën e fëmijës. Mirë po, nëse temperatura i mbi 39, atë duhet normalisht drejtohet te mjeku, edhe te mjeku përveç pomnoj vizitës ai vendos edhe për ecurinë më të tjeshme për analiza të tjera. Për shembull, variacioni nëse në këtë rast, sipas flas diçka konkret, nëse është CRP-ja mbi 40 ose 40 dhe është leukocitet janë të larta, gjendja e fëmisë është i molisur edhe nuk ka dhe më thonë ndryshime në gojë, po vetëm në lëkurë të jashtme, atëherë më njerë duhet të mendoj për atë rrezikshmëri në komplikimeve të kalljes cipa dhe trunit ose trunit, encefalitit. Prandaj doktora, ta marrim një telefonues, është duke prit. Më pas vazhdojmë me këtë pjesë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve, apo mirëdita. Më falni, doshta me pyet doktorin, a është e përsëritshme ky virus? Se mesa jone ka pasur në kopsht. Po. Domethënë, kur është kthyer prej kopshtit, ka pasur pak temperaturë mas 3 ditë, veç u kanë paraqitën. Puçrat, mrena në gojë,
ta postën edhe normal edhe trupit. Shefe, kjo, fajmë dhe të mpytje, kjo virus nuk paracitet të rastet që kanë imunitet normal, do më thonë fëmija kur është i zhvillum normalisht. Ata fëmi që kanë imunitet ullët, na si ti ta dim, se ta është gjithë fëmijëve, së një bojmë në rrugë analizat, mirë po, fëmijët cilët smunë shumë shpesh, janë të ushqyme me një ushqim të një lojshëm, dhe më dohën zakonisht njerës të shqyqojnë, po, s'kanë, na i thojmë plus distrofit, që mungon ushqimi me pemperi, me ushqimi me gjellë në atjera, zakonisht përdojnë ushqime së jenë matë shpeta për fëmijë. Atëherë, ata fëmi kanë imunitet matë ullëtë edhe rrezikshmënia paraqitjes sërishme nuk është me të njëjtin virus, me këtë virus. Mirë po mundet me grupen e ti që në non-polioviruset, grupë tjetër, përshaj mund të kapë herpangina, që është virus i njëjtit grupë, mirë po që është antigeni tjetër, variacioni tjetër. Pra nej, aj kështu ashtu së mund për diçka tjetër, por nuk do më thonë që përsëritet virusi, nuk përsëritet i njëjtë, që kjo fiton imunitet përjetëshme. Bile dhe vakcina në Kinë, është bënë në vitin 99, dhe edhe në 2014, se në 2014 ka pas edhe epidemijë në Tajvan shumë të madhe, që dhe mos me kjo variacioni i enterovirusit A7N. Pra ne edhe ata kanë zhvillu vakcinë, edhe një antiviral që nuk është specifik për këtë smundje. Mirë po, ata kanë pas sukses edhe me mjekimet përgjeshme. Prandaj, këtu duhet mos lejohet që jo në paracitjen e ti nuk paracitet prapë, po edhe nëse paracitet duhet për cilët situata. Por shemull, unë ndjekun pas për tretën herë një fëmijë me qëtë virus, prindi është shumë interesum, edhe tri herë kom vizitu mrena dy ditve, vetëm ta për cili a ka ndryshime. Edhe e s'kushton kushit disa, vetëm, po mënoj normal që s'kushton as pages vizite, vetëm me për cilë rastin me një që mos t'i ipet shansë mu kompliku. Për shkak se të fmit që nuk janë nëngji, rrezikshmënia e dhe virulenca e virusit, ose ashpërsia e virusit, o shumë ma madhe sësa ata që janë nëngji. Pra ne i foshnit e vogle janë rrezik. Po salindujt e në shumë rëzik. Nëse nana ka këtë virus, si dhe mos afërsi shumë të lindjes, paracitet edhe të rriturit? Po, paracitet edhe në shtatë zani edhe të rriturit, vetëm se është rreth mbi 75% të fëmit, atëherë mundet me pas edhe i po salindujt njëtin virus. Mirë, po fatë mirësisht, a e ka edhe antitrupat, pra ne edhe edhe pse i posalindun fillon me vetë me luftu virusin me mekanizmat mbrojtjes vetë. Është me rëndësimi cek se virusi prek ma shumë moshkujt, se sa femnat, përshkak se sidomos në moshën shumë të re, dhe më dohën që është 9-6 muj, përshkak se femnat kanë 50% më të fort imunitetin, se imuniteti lidhet në kromozomin kryesisht ndoj këti virusin, kromozomin X. Ato i kanë 2 X-a, dërsa moshkut e kanë 1 X. Pra ndaj 50% janë ma pak kanë komplikime. Edhe si të posa lindur janë ma të forta, dhe më thonë, femrat, kur lindin. Pra ndaj disa ndryshime që ndodhin, nuk janë specifike për gjithë fëmijë, po janë specifike individuale. Edhe komplikimet janë shumë të ralla, bile në mesin tonë gati që janë shumë të ralla, edhe pak nuk është shumë popularizu kjo smuja, edhe pse është shumë e përhapun, bashkë me herpanginën. Kështë bukur shumë e përhapun? Po, nuk është, do më thonë, nuk është popularizu në aspekt informimit të populatës. Këto raste, për shembull, rrezikshmëritë e smundjeve, mbrojtja, kundër smundjeve të ndryshme infektive, mandejt të kontaminimeve të ndryshme të tjera, është mirë që futët si pjesë e edukatës, që kemi edukatët të ndryshme tash jo në shkolla edhe filore edhe të mesme që të përgatitin, dhe më dhonë prindërit e arshëm. Edhe një tjetër telefonues e kemi, përshëndetje. Përshëndetje. Kush për në telefonon, apo cila është pytja që e keni? Po ju, desha,
dhe ishta me pyet doktorin, por doktor si kurva, qyshen këtu edhe mrena, dhe me thonë mrena në gjuhë, dhe me thonë majet gjuhës, shpesh janë kanë kam lenu, nuk po di qka... Për tritun a për fëmijë? Tritun, po. Kjo nuk është s'ka të bëjë me temën, po ai që pyet ka nevojë për diçka, prandaj mundësisht me përgjigjesh nuk është keq. Këto këpurdhat lidhen me një imunitet, ne i thonë qelizor ose cellular. Prandaj duhet me shiqu nivelin e imunitetit, mandej favorizimi i këtyre këpurdhave bëhet përmes të ata sidomos që pinë duhan. Ushqen me ushqime ngacmuese që janë ushqimet shumë të tharta ose të djegsta. Mandej kanë ndryshime në mukozë dhe të lindun. Mirë po është një ndryshim në gojë që është një farë forme e smundjes autoimune që quhet lihen planus. Edhe ai shumë shpesh është edhe njerëz të përzihen me se për shkak se jep do stresa të bardha e përzihen me domethën mykun e cila nuk hi ky shumë vështirë hiqet, duhet përdorur kortikosteroid lokal që janë specifik ato pumpat e astmës qiten në gojë, mirë po nuk merr nuk ka frymarrje. Unë veç provizorisht për sqaroj, po ju dojmë me qyrë s'pari imunitetin që shekini, milon dohoni nëse për dohon, edhe në aspekt, gjitha aspekt ma mirë të bjen, zemrës të aspekti materialet tjerë, edhe, do më thonë, ushqimit të regulohet, që qohet nivelli i imunoglobulinës A, edhe mandej, të shiqohet infeksioni, a është infekcion, apo është ndryshime e këti lihenit, i cili është kronik, mund me vjetë me zgjatë, po nuk para qëtë ndoni rezikshmëni shumë të lartë, nëse mjekot edhe për cilët që mos të ndryshon diçka në mukozë. Mirë, ne do të përqëndrohemi tek tema për cilën në sot po flasim, por rojmë që dhe pyetjet i kemi në këtë drejtim. Përshëndetje. Alo? Alo? Po, ju dëgjojmë, po? Mirë dita. Edhe për ju mirë dita. Mirë dita. Dashkëm një pytje për doktorin. Po? E kemë njëti me të njëtat simptoma, në shpe edhe dy mesat, gati së njësaj. Po? Po, me njëtin po kemë probleme, kur farë mundësie nuk kemë mja dhonë terapien që ju ka përshkru. Sa është një, sa e farë moshe ka? Ka cetik sima, cetik 4 vjetë. Që farë moshe ka? 4 vjeqare. Po, kjo e fëmija është i rritur, me qenë se në qofë se është kjo smundje, ka këto ndryshime që i patë edhe në foto dhe që janë si me djegë me cigaret vogël, që ashtu e ndryshimet, atëherë mjafton me provu në qofë se temperatura son bitë 39, edhe CRP-ja nuk është ma lartë se 20 ose 40, atëherë mjafton me dhona kulore ko mas kohë, 5-6 herë në ditë, nga një lukë të vogël, sa mi fresku gojen, edhe ai në atë kohë e që frizon me njerësit, vjen të një freskim edhe pimje të gojës, atëherë ose qaj të ftof të menta, atëherë e që frizërostin me jop me pi, ma shumë lëngje, ushqime tjetër, gjatë me njerë masakullorës, edhe mundet me ushqëru edhe pa antibiotikë, në qëfë se sështë CRP-ja në altë, edhe nuk ka probleme tjera, infekcione tjera, bakteriali. Qofë se nuk është leukocitet, sidomos neutrofilet që në lartë, tashme si ti në detale, se këto kanë bojnë veç me ata që miren profesionalisht me mjekësi. Kështu që kjo cefiksima është grupi 4 i cefalosporinave, është jashtë zakonisht i fort, edhe jipet të infekcionet serioze që janë... Doktor, përmende antibiotikun, kjo virus... Shkakton do një super infekcion tjetra, po pse trajtohet me antibiotik? Jo. Cila është terapia adekuate për të? Terapia adekuate është, ne i thojmë, suportive, vetëm ndimse, janë provu disa antiviral, ndër ato dhe amantadina që jipet edhe për grip, mirë po ka pas rezultate, po këto jipen vetëm nëse komplikimet e virusit paraqiten, si që në kallit e trunit, zemrës, moskujve të shtyllës kurizore, mjelitet të ndryshme e tjera, atëherë duhet merë antiviral, edhe mund të merë në kote fundit edhe imunoglobuline intravenoze,
Mirë po, ato nuk janë specifike për këtë virus, se ka imunoglobuline specifike, në këtë rast nuk janë specifike. Mjafton nëse për cilët gjendja edhe qëtësot situata për 7 ditë, atë nuk duhet terapi specifike. Po, në disa ulumtime, po më duke dhe edhe të këti filloj kolitja. Ja, për ndryshimit, kjo kolitja është për ndryshimit të lakshtis ojrit, jo temperaturës. Do të thotë na e kemi lakshti ndryshe për shtinën e. Lakshti është ma thotë, atë e vjen për të reakcioni. Po, në disa punime që janë bërë, po është se thotë kjo virus është shumë letë e kalohet e fëmijë dërin moshën 5 vjeqare. Ndërsa më të rriturit, sidomos adoleshentet, kam probleme pak më shumë. Kjo paraqitet edhe të dvjetrit, nuk do më thonë që vetëm strikt të fëmijët. Mosha 5 vjeqare, tash kem një uni edhe për koronavirusin që dhejnë moshën 5 vjeqare kalon ma letë. Kjo përshkak se reakcioni i imunitetit të këtyre moshave është shumë më i ulët edhe është më i përgjithshëm, nuk është specifik. Ndërsa, në rritje, sidomos mas kalimit të moshës 3 vjeqare, gradualisht, mund të vjen deri te reakcioni specifik, si të Covid-i për shembull që kemi, edhe ngritet aqë shumë bëhet fulminant ose i fuqishëm reakcioni, sa që vetë reakcioni mbrojtës kundër virusit e damton ma shumë e damton pacientin se sa vetë virusi. Prandaj, reakcioni virusit është shumë ma i rrezikshëm. Edhe pasojat e reakcionit organizmit, do më thonë, e komplikojnë Covidin ose të smundjet të ndryshme virale, se smundje virale kanë gjashmëni me zveti, edhe njerëz menojnë që me antibiotike me qetësojnë, mirë po nuk kanë vrejt edhe vetë që po mënoj të rastet që kanë pas fatalitet që edhe me 4 antibiotikë të në Kosovë kanë shku edhe s'ka pas në e rezultat evident. Mire, kemi edhe një telefonues, do t'jen telefonuesit e fundi që i marim për sot. Alo? Alo? Po? Përshëndetje. Edhe për ju. Deshta me ty doktorën, e kam vajzën 12 vjeqare, sa është rreziku me të i këti infekcioni? Rreziku është i njëjtë, normalisht që fëmijët i kapë ma shumë, përshkak se ata një periodë kanë kontakt kur rriten me virus, për edhe smund shmenia të rriton e është ma vogën, ma pak smuën. Ka mundësimi pas virusin, po nësë është me fitu, dhe më thonë, po nësë është mirë zhvillume, ka u shishmenin e mirë dhe është bon një jetë normale, dhe më thonë, nuk ka në rrezikshmëni të rritun. Kjo jetë normale nënë kuptan, për shemull mes me pasë veti të dëmshme, shëndetsore, që janë pimja duhanit, qëndrimin duhan, për shemull një pacient i ditë pyti, tha, këtë beben që ka linë dy javëshe, a prish punë më najtë se ta është dimni në tim duhanit, që këtë shpija pinë duhanit. Dhe më thonë, kjo është një pytje tragike, për shkak se mandej, pytje tjera, thotë për shemull, mundohet jashtë bënë qmas për mi qëtësu fëmin, edhe gjatë që njën dhe ato qëtësimet janë që duesh mi lidhë fëmin, si me së thëmë si shka, që asë kafshë asë lidhët ashtu, edhe ja të rëndi truni fëmis, vetëm pëse zëshka që e përindim janë ndëgju vajnë, pa i ka një ashtu që qanë, se fëmija nuk din për shemull me këtu opera, me atë vajë e shprej edhe knaqësin edhe protestin, ose dhimbjen, ose dishka. Për ne veç duhet konstatohet që nuk ka ndër një smundje ose vujtje fëmija, edhe shumë letë në konstatohet, se fëmijët nuk din të trilojnë si tritunit, edhe shumë ma letë me punu me fëmija ta që kanë pasion, sësa me tritun. Se fëmija i ka dy elemente, nëse është i disponun, qesh, një fëmijë që qesh kur nuk është në rëzikjetës. Shfarë do smuje, në ta ka temperaturën 41, aje nëse qesh s'ka rëzik. Jo, shumë një element shumë i thjeshtë. Tu qesh mund mishku 42? Ja, si që e më varët për shka qesh, dhe më rona qesh, për i politikës që më përshemë mund mishku dhe 43. Kjo, nëse fëmija qesh, nëse fëmija i disponune, mandej aje qanë përshemë kohë mas kohë, normalë se aje qajdja, vajë nuk është vetëm smuje. Nëse qanë në 2 orë, ajo nuk paracet smuje. Nëse qanë bi 2 orë, duhet vizitohet, se atë e mund me pasën e dhimbje. Ose duhet të sigurohet që s'ka dhimbje. Mane,
Tortura me dhënë në gjumë fëmin kur dojmë na. Gjumë i vjen prej natyres, janë të regullun e ciklet e jetës, kur me flet, kur ajtë mërë gjumë i përshemë dhe gjatë vozitjes, fatkesisht. Edhe këto, që ditë në që qeveria, përshemë që 27 vjetë, nuk ka marë masa në largimin dhënshëm të djepave, përshemë që pashqet një torturë, jash zakonisht tron me tronditje trunit, ose shaken baby syndrome, cilet ata fmi kur nuk bohen si ata që nuk hindje. Kur, shansë kanë. A i mundet më bohë dhe, për shumë, profesor i fakultetet të dishka. Po jo ma i mesim saj që su hindje. Pse e thoni këto për herë parë, po e të zgjoj? Kjo është shaken baby syndrome, tronditja trunit. Tronditë trunit gjatë përkundjes së fëmijës? Jo, përkundje dhënshme, plus është antigravitacion, do më thonë shkon truni herë një anë tjetër, besoj se me përgjegjë përfundu me atë zorin, se s'ka rëzika, edhe s'ka nevoj të rinje në panikë se ma kap fëmin ta me ma kap për shemo komplikime trunit atë dishka. Na duhet të veprojmë nëse paracitën disa rrethana të rrezikshme. Por shaj, nëse një temperaturë paracitën edhe një çështje tjetër. Po, nëse fëmijët janë në shkollë ose në kopshte dhe thatë se faza e inkubacionit nuk ka shumë rol në këtë rast për përhapjen e virusit të tjetri. A ndodh të thotë që nëse fëmija largohet nga shkolla apo nga kopshte, të mos e shpërndajë virusin të tjerët? Jo, nuk ka efekt. Aty duhet vetëm mohat higjiena e kopshteve, shkollave e tjera. Duhet të insistohet jo e patë se këtu është bërë edhe një veprim i gabueshëm të mbrojtja Covidit. Për shembull, njerëz mendojnë që vetëm alkooli i bën durt edhe nuk ka rrezik për përhapjet Covidit. Mirë po ai alkooli harrojnë që organizata botënore e shëndetësisë sugjeron alkooli në mungesë të mundësisë me la durt. Për shembull, autobus ki ku i lan durt. Edhe ose në shkollë, nuk mund të më çojë çdo moment. Prandaj alkooli është kompenzim i lëmjes durrëve. E këtu në këtë rast edhe mbrojtja për kësaj smuje është lëmja e durrëve. Prandajse dezinfektimi i pjesëve të cilat nuk domethënë nuk dëmtohen, si për shembull tekstili nuk bën, duhet me hipoklorit ose varikin, na që i thojmë e emën i popularizun, që do me stastish. Po, jo, varikin, 20.000 litra qiten në 1 litr uj. Ajo shkatron me COVID, norovirus, nanovirus, gjitha lojët e virusve i shkatron, edhe kushton për shemull për një mirë mbajtje, kushton 50 cent, ajo do më dhe më shmi përdo. Ashtë të dëmshme për shëndetin, ajo, në ambientet ku qëndroj fmit. Jo, se sasia 20.000 litra, 1 litr uj, nuk është të dëmshme për shëndetin, po mundet me dëmtu për shemull këto në gjyrnat e tekstilit e gjona, mirë po ato mundesh të pastron dyshemet, dorzat e durve, po mëndaj të dyrët, mandej tavolinat, shumë gjona, edhe kursehet, që me alkoholi s'ki nevojmi, edhe është shumë ma efekshëm se alkoholi, se nuk avullohet shpejt. Vetëm se duhet me qëndruaj diku 10 minuta për efektivitet të malë. Në dhe është shumë i lirë, edhe pranon EPA, që është organizata Amerikane për mbrojtjen kundë infekcioneve edhe për mjedis hapsinor. Mirë, për fond, qëfar i këshillën prendrit dhe qëfar duhet të bëjnë me fëmijët që infektohen? Këtu janë disa parametra si mas kushteve tona. Një parametra është që duhet lahën durë të mësohen fëmijët para dhe mas ushqimit marrës të lahën durë. Të respektohet kjo edhe për COVID është të mirë, dhe distancën me fëmijëve, dy, të bëhet dezinfektimi i bankave, dyshemeve, tavolinave tjera, në shkolla, kopshte tjera, mandej të lahën durë shpesh prej kujdestarve në punëtorve në kopshte. Higjena, dhe të. Po, higjena, dhe më thonë. Edhe mos shetitja shumë e parësyshme, por shë e mos shkon të daja ose hala vje me fëmijë të smutë dhe e smutë se të na, në disa vende, sidomos dimnit, grumbullimi i fëmijëve është më i lartë për shkak të nxemjes. Edhe mundësia ky virus paraqitet në fillim të dimrit, edhe vazhdon vazhdimisht prej rrethanave, gjatë dimrit, dhe më dhëmë prej fundit dhe filimit vjeshtës, gradualisht shkon në rritje, edhe s'ki nevoj të provokon kër i ki disa pushre përshemë të dyshim të andorë, dhe pse
se ka forma abortive, ne i thomë, që den 2-3 puçra, ka që këtë smuja dhe kur gjo s'pare që i të tish, kur fa ndryshimi. Mje po tjetërin e infektan edhe para qëtë shpenzime. Menohet që në Amerikë edhe në Kinë, edhe në se tash Kina, Amerika si ma fuqitë mdha, edhe në Evropë shpenzimet për mjekimin e këti virusi janë prej gjatë nëmë dhe 1.090 dolarë, dhe më thonë për individ. Shemi shpenzu palidhe ato edhe plus me marë terapi i gjona, kur mund është me qëndru edhe 2-3 javë sa të qërohet fëmija, edhe dajës si që të lashe, rrinë shpiton edhe kur gjozë bëhet, të këpunit taj një duhet disa rrethana mi respektu. Mirë, doktor, faleminderit shumë që ishit në emisionin tonë. Ju faleminderit juve për ftesën edhe gjithashtu edhe shiqësve për interesimin. Shpresoj që se do të kalon, ka pas edhe vitve tjera, po këtë vit ma tepër. Për shkak rrethanave që i kem pas me smundje tjera. Pritet edhe gripi me pas problem. Më shumë raste me gripë, më ndonë. Mirë, faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Sukseset u kënë në punë. Sukseset në punë, respekti. Gjithë mirat.